Hazër? Hazër. Sot me ne është kandidati për kryetar komune, Elmir Su... Elmir. Komuna e Zhelinës. Në... Ah. Bërëm hyrjen ta bëjmë pa, pa këto limuzina. Është edhe një sfidë për të gjithë qytetin. Sot do ta pyesim si duhet të duket qyteti në sytë e tij. Sot do ta pyesim kandidatin nga radhët e partisë. E man, partia kako se vikashe? Partia CER. CER. CER, partia të cilës Partia nga radhët nga radhët e partisë për emancipimin e komunitetit rom. Rom. Sot në Nistori kam një misa... Sot në Nistori kam... Ta bëj hapin. E që gremza. Në, në. Një komunë të cilën e pret një... Ah! 30 sekondat e para, pa e diçka mirë, ose do duhet do duhet patjetër të kalojnë tjetër se 41 pyetje. Do të fali shumë, më thanë për njëse. 41 pyetje. Sot do ta pyesim në një histori se ah. Që që kjo? Por Gostivarasit, Gostivarasit asi. Gostivarasit po. Mirë, jo, vazhdo e pyetje hajde. Jo, bes Gosti u ngatrova. Kryetar i cili do të ankoni vazhdimisht se s'ma dha qeveria projekt. Jo. Bajnë u gjë që mrev gjë, e fugën bërlloa qentit. Ka më një një Ne prish intervista. Na prish intervista. Da, se në prish, sorry about. Merë, va, va prish. Hajde, unë të vëngjoj Se në unë, se në unë duhet vetë e të ungjëm, sa marri keni bo me stolitë. Që me 29-in, kur dhe nesin këto E në fushatën, shku në Amerikë shtaj, në tre ditë. Dhe na bësh halla pak nëse do vazhdojmë, ha? A e ke Jo, problem? sorry about because I know bëna interrupt. It's not problem. Valbon Limani që erdhi si ushtrues detyre në krye të komunës së Gostivarit pas ikjes, apo pas ikjes, largimit apo. Pa pastërtia në qytet, në qy... Për pastërtinë në qytet i cili dhe Gostivari do të dëgjojë vetëm fjalë të bukura. How are you? I'm fine, how you doing? He's from Gradit? I don't know. I no, Gostivar, Gostivar. Gostivar. No, he's from Gostivar. Good looking man. Yeah. Thank you. Bye. My right, what can I do? He's handsome. Komuna e cila më dhimbset më së shumti për shkak veç pak e një. Pushtaj më më shkoj. Që që defokusohem të gremza jot mu të të kaqe. Mos fol keq për qatë. Jo, Ndroje pak, fol unë du pak. ta ndroj. Të komunës së Vogovinës, Feti Abazin nga koalicioni Vlen, e në njerë. Si dhe, do thotë ndrimi i rrjetit nëpër vendbanime. Faleminderit për kohën dhe suksese. Faleminderit edhe sukses. Që dhe dha, ngucë se sa dush nuk del pi kontrole. O, agronit mikrofonin këmaro, qavi. Provojmë. Qëto paska shumë miza, e. Po, Ha? po.